Qenë janë, po. Sa e pash këta, me, po, me këmishin e zeza, po, kur e shëri dvoni, me këmishin e barta, ash, kur e ndrojbe ki, këmishin, po, kur pikëshiri, po, këtë janë, s'ka ka konë, ja, dy ka ka konë. Ju lirë është mundi me li letër njoftim, po, këtë janë, edhe me li lista kartë me vëzit, po, këtë janë, kërën. Me që në gërda. Po, ha, asë një anë iskiri, e kur që ka prate. Që bujnë, edhe dy vetë asërë janë, që ka mundi me li lista kartë, po, O nuk pa kam dëshir me kinu Po s'po mujmo me duru Disa fjall pa i kam du Se kom jet kan me ofendu Fjall pe i vetit nuk po i qes As një ati bes po jam gjes Pleqa strio nuk pidoj Zemar t'keqen sun pe moj Na ka orë një ko e fështir Punës ke që po i thojmë të mirë Se këtë kove të kemë pun Punëve venin ja u kemë nu Se atë me qimin kur shpengon I pa dishmi po sunon Ta na mon loka i sheli Oh, ne kam luot rritën të ri Ej, on ko një lozën musliman Shumë akite na poboj Shoqi, shoqi të i bisedu Kush ma shumë e ju livdu Bojët i fjolla i qpa more Kush i koqe pat me pore Pasa nikut pojta kodnera Fuka rozve një të dera Unë e thot jam shumë rat E kom shpijen ka tërkat Tre duqone thot i kam Unë e maj zoti se ti jam Meron zor di kush për tam Ta për me naj pa jadom Përse vopi që nuk munojt Fuka rozve që i lëvdojt Me bo pak me vët najsen Me jërë këthejët e qëtë men Ta jebë besën për naj pun Oh, një qinë e fjallën të lëmun O po mjen more mërzi Po s'po kam qare pa u përzi Ta shpo në foli për do borgjli Shka s'po në shove, shka s'po një Hane vak gjithë mon o më kon Zoti borgjin e kalon Njoni tjetëri ti me një mu Mirë po puna sot i kanu Kur djenë pone me të kërku Puna në gushtot im ka qelu Une jam thot i musliman Nimi i bene zot mi ban Sa për pare dert moski Oh, në kryja ti mu i ti thot i bi Sa shpejt vodja ka kalu Prita prita me mu lajmru Para svive mos po mdel Telefonin s'po ma qel Kur po më shkoj me lyp të shpia Zdolin burat po dolin i thmia Kur peshona i herë qarëshi I gjymë banu dhe në me thirë Kur një dite kam taku Me një qerja ju kanë ru Me bo bejnë venja nisi Sa mirë fjollë të mi qenisi 300 rena ka me i maru Ola nesër ka me t'i pru Vesa ti ke një dakik Edhe mos unë jashesit Bohen muje, bohen jet Hiqë për borgja i speko dert
e koftyrën dyekter, shumë kolaj po edhe dimer, parën tane jep me dor, sun janë gjerë për përbohor, mos mërë lati kështu mos luj, se i ranë është taki uj, letë po do ketash me mërejt, po para zotit e pagun shtrejt, dalju pak e mu shumen, se as mirve s'poleren, nuk pishti krejt me një dhes, veç për ty këto fjallë piqes, se islami ma kështu nuk mojt, o, pa një kuje jo t'ja zlogit. O përze qatin me fol pak, me kalzu se e kem hak, se po ka shumë pasanik, që allogu si kan frik, kur ti thujsh se qat me dhon, dhe sulmonaj ka të ron. Une vetë thot kam punu, me njës mija i kam fitu, kush nuk ka thot let punor, për kur gjos m'interesor, me i shkum der jetimin rot, atë o pare thot me kamot, vesh pa lote tu i maru, do ndunion kret me zabitu, diku shajen për të pron, diku sofer s'ka shka shtron, kusht të dhalla pasunin, kusht të mucoj me nëqpin, kusht limoj me qelduqen, kusht të qoj t'i rëskuten, dhe shumë t'pina pa kufi, krejt të dhagu t'i dhati, mos u balit pa mene nart, se por gje keme dhon se qak, se Allahut ka urnu, pasunin ti me pastru, mos u tut se nuk paksohet, oh, me vze qat ajo veshlove. Unë shka doshta me u thonë, me këto kjallë që i kem kam zu, nashta kane kem ranu, nashta pake kem të dru, në fun alam du me u keliku, se kam pos veç një qëllim, në vetën tonë bojmë për mirësim, e për në fun loqë ka be thonë. Funa, o nuk pa kam dhe shirë me kinu, po s'po mujmo me duru, disa fjallë pa i kam dhu, se kom jetë kanë me o vendu, fjallë pe i vetit nuk po i qesë, as një t'i bes, po jam gjes, pleqa s'tri jo nuk pidoj, zemër t'keqen sun për moj, na ka orë një ko e fështir, punës keqe po i thojmë t'mir, se këtë kove te kem pru, punëve venin ja u kem nu, se atë me qimin kur shpengon, i pa dishmi po zunon, ta na mon loka i sheri, oh, na kam luot rritën deri. Shumë a
kite na poboj, shoqi, shoqi tu i bisedu, kush ma shume i u livdu, mojat i fjolla i qpa more, kush i kogje pat me pore, pasa nikut po i takon nera, fuka rozve li te dera, une thot jam shurat, e kon shmien ka tërkat, tre duqone thot i kam, une ma i zoti se ti jam. Meron zordi kusht për tam, ta për mena i paja dom, përse vopi që nuk munojt, fuka rozve që i lëvdojt, me bo pak me vet na i sen, me jërë këthejet e qëtë men, ta jebë besën për na i pun, oh, një qiner fjallën talun. O po vjen more mërzi, po s'po kam qare pa u përzi, tash po në foli për do borgjli, shka s'po në shove, shka s'po një, ha në vakë gjithmon o më konë, zoti borgjin e kalon, një oni tjetëri ti me një mu. Allahu Akbar, Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Thank you.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Ato shkallë musafiri folit a dy, a imami i folit atë. Po po keshtem? Dhe me këtë kohëtën me dy. Dhe me këtë imami i folit këtë kohëtën. Me imami. E pa. Me folit imami i pasë. Allahu Akbar. A shiro së shërë. Ue, këmë e shkëtë. Allah. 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 Allah
As një t'i bes, po jam gjes Pleqa strio nuk pidoj Zemër t'keqen sun pëmoj Na ka orë një ku e fështir Punës keqe, po i thojmë t'mir Se këtë kove të kem pun Punëve venin ja u kem nu Se atë me qimin kush s'pengon I pa dishmi po sunon Ta na mon loka I sheri Oh, na kam luot rritën deri Ej, o anko një lozën musliman Shumë akite na poboj Shoqi, shoqi t'u i bisedu Kush ma shumë e ju livdu Bojët i fjolla i që pa more Kush i kote pat me pore Pasan i kut pojta kod nera Fuka rozve një të dera Une thot jam shumë rat E kom shmirën ka tërkat Tre du qone thot i kam Unë ma i zoti se t'ja Meron zordi kush për tam Ta për me na i paja dom Përse vo piq nuk munojt Fuka rosve që i lëvdojt Me bo pak me vet na i sen Me jërë të vet e qëtë men Ta jebë besën për na i pun Oh, një që nërë fjallën të almu O, po vjen more e mërzi Po s'po kam qare pa u përzi Ta shpo në foli për do bolgji Shka s'po në shove, shka s'po një Hane vabjit mono mkon Zoti borgjin e kalon Njo një tjetit në i një mu Mirë po puna sot i kanu Ku djen thone me t'kërku Puna ngushtot m'ka qelu Une jam thot i musliman Mimi i bene zot mi ban Sa për pare dërt moski Oh, n'kryjat i mujt i thot i bi E O
sa shpejt vatja ka kalu, prita prita me mu lajmru, parasive mos po mdel, telefonin s'po ma qer, kur po më shkoj me lyp të shpia, zdojnë bura po dolin i thmia, kur peshona i hel në qarishi, i gjym banu dhe në me thy, kur një dit e kam taku, me një qerja ju kanë ru, me po bejnë dhe një nisi, sa mirë fjollë të mi qenisi, 300 rena ka me i maru, valla nesër ka me t'i thru, dhe sa ti ke një datik, edhe mos unë jashesit, bohen muje, bohen vjet, i gjithë për borgja i speko dhe, e po ftyrën dyekten, shumë kolaj po edhe dimen, parën tone jep me dorë, sun janë gjerë për përbohor, mos mërë lati kështu mos nuj, se i ronë në shtoki uj, letë për do ke tash me mërejt, po para zotit e pagun shkrejt, dalu pak e mu shumen, se asë mirë e spoleren, nuk pishti kët me një thes, vesh për ty këto fjall piches, se islami më kështu nuk mojt, o për zeqati me fol pak, me kanzu që e kemar, se po ka shumë pasanik, që allohu si kan frik, kur ti thujsh zeqat me dhon, dhe sulmonajnë ka të ron, une vetë thot kam punu, me një smia i kam fitu, kush nuk ka thot letë punon, për kur gjos min të reson, me shkum derje timin grot, atë o pare thot me kamot, vesh pa lote tu i maru, do në dunion kët me zabitu. Diku shajen për të pron, diku sofer s'ka shka shdron, kushta valla pasunin, kushta mucoj me me qpin, kushta nimoj me qel duqen, kushta qoj ti rëskuten, dhe shumë kina pa kufi, kejta logu ti dha ti, mosu balit pa me në nërë, se por që keme dhën se qatë, se Allah ku t'ka urdu, pasunin ti me pastru, mosu tut se nuk paksohet, me vëzë qat ajo veshtone. Unë shka dashta me u thonë, me këtoj fjallë që i kem kam dzu, na shta kane kem ranu, na shta pake kem të tru, në funa lavdu me u keliku, se kam pas veç me qëllim, vetën tonë vojmë për mirësin, e për në funë lo shka me thonë. Puna, o nuk po kam dhe shirë me kinu, po s'po mujmo me duru, disa fjallë pa i kam dhu,
se kom jetë kan me u vendu. Fjallë pej vetit nuk po i qes, as një ati bes po jam gjes. Pleqa strio nuk pidoj, zemër t'keqen sun pëmoj. Na ka orë një ko e fështir, punës keqe po i thojmë t'mir. Se këtë kove te kem pun, punëve venin ja u kem nu. Se atë me qimin kush pëngon, i pa dishmi po sunon. Ta na mon loka i sheri, oh, na kam luot rritën deri. Ej, on kon një lozën musliman, shumë akite na po bojnë. Shoqi t'u i bisedu, kush ma shume i ulivdu. Bojët i fjolla i qpa more, kush i koqe pat me pore. Pasanikut pëj ta kornera, fuka rozve li të dera. Unë e thot jam shumë rak, e kom shmijen ka tërkat. Tre duqone thot i kam, unë ma i zoti se ti jam. Meron zor di kush për tam, ta për me na i paja dom. Për se vopi që nuk mundojt, ku ka rozve që i lëvdojt. Me bo pak me vet na i sen, me jërë këthejet e qëtë men. Ta jebë besën për na i pun, oh, një qiner fjallën talu. O, po vjen more mërzi, po s'po kam qare pa u përzi. Ta shpo foli për do borgji, shka s'po shove, shka s'po një. Hane vak gjithë monon kon, zoti borgjin e kalon. Njoni tjetrit i mëjni mu, mirë po puna sot i kanu. Kur djenë thone me të kërku, puna ngush do t'im ka qelu. Une jam thot i musliman, mimi i bene zot mi ban. Sa për pare dert moski, oh, në kryja ti mu i ti thot i bi. Sa shpejt vodja ka kalu, prita prita me mu lajmru. Para syve mos po mdel, telefonin s'po ma qer. Kur po më shkoj me lyp të shpia, zdolin burat po dolin thmia. Kur peshona i hën qarishi, i gjym banu dhe në me thy. Kur një dite kam taku, me jërë qerja ju kanë ru. Me po belajnë dhe një njësi, sa mirë fjollë të mi qenisi. 300 rena ka me i maru, valla nesër ka me t'i pru. Dhe sa ti ke një dakik, edhe mos unë jashe syt. Bohen muje, bohen vjet, i gjë për borgja i speko dert. E koftyrën dy e këter, shumë kolaj po edhe dimer. Parën tonë e jep me dor, sun janë zjerë për pa u bohor. Mos mërë vati kështu mos luj, se i rënë është tok i uj. Letë po do këtash me mërejt, po para zotit e pagun shtrejt. Dallu pak e mu shumen, se as mirë e s'po leren.
Nuk pishti krejt me një dhes Vesh për ty këto fjallë piches Se islami lakshtu nuk mojt Pa një kuje jo t'ja zbojt O për zeqatin me fol pak Me kanzu se kem hak Se po ka shumë pasanik Që Allah kun si kan frik Kur ti thujsh dhe qat me dhon Dhe sulmonajn ka të ron Une vet thot kam punu Me njës mija i kam fitu Kush nuk ka thot let punon Për kur gjos min të reson Me i shkum deri e timin grot Ato o pare thot me kamot Vesh pa lote tu i maru Do ndunion kret me zabitu Diku shajen pete pron Diku sofer s'ka shka shdron Kushta dhalla pasunin Kushta mucoj me në shkin Kushta nimoj me qelduqen Kushta qoj t'i rëskutem Dhe shumë kina pa kufi Krejta dhagu t'i dhati Mos u bani pa me në nërk Se por që keme anze qak Se Allah ku t'ka urnu Pasunin ti me pashtru Mos u tut se nuk baksohet Me vze qat ajo veshtohet O n'koni vlazen muslimar Unë shka dashta me u thon Me këto fjallë që i kem kam dzu Nashta kane kem ranu Nashta pake kem të pru Në fun Allah du me u keliku Se kam pos veç një qëllim Në vetën të mbojmë për mirësim E për në fun lo shka me thon Puna O nuk po kam dhe shirë me kinu Po s'po muj mo me duru Disa fjoll pa i kam dhu Se kom jetë kanë me ofendu Fjallë pej vetit nuk po i qes As një ati bes po jam gjes Pleqa sri jo nuk pidoj Zemar t'keqen sun pëmoj Na ka orë një ko e fështir Punës keqe po i thojmë të mirë Se këtë kove të kemë punë Punëve venin ja u kem nu Se atë me qimin kur shpengon I pa dishmi po sunon Ta na mon loka i sheri Na kam luat rritën deri O nko një lozën musliman Shumë akite na poboj Shoqin shoqin t'u i bisedu Kush ma shumë e ju livdu Bojët i fjolla i qpa more Kush i korte pat me pore Pasan i kut pojta kornera Fuka rozve një të dera Unë e thot jam shumë rat E kom shmirë në katër kat Tre duqone thot i kam Unë ma i zoti se ti jam Me ronë
zori di kush për tam, ta për me na i paja dom, për se vopi që nuk mundojt, fukaros veq i lëdojt, me bo pak me vet na i sen, me jërë këthevet e qëtë men, ta jeb besen për na i pun, oh, një qiner fjallën të lun. Ej, o po vjen more mërzi, po s'po kam qare pa u përzi, ta shpo në foli për do borgjli, shka s'po në shove, shka s'po një, a ne vakë gjithë monom konë, zoti borgjin e kalon, njoni tjetë i ti me një mu. Mirë po puna sot i kanu, ku djenë thore me të kërku, puna më gushtot i më ka qelu, kune jam. Ku ashtë ki gjalli? Mamedja. Po më dorhoni, rrah. Dorhoni. Hajde ran, ta ka zënë dash ti atë. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. E falenderojna Allahun dhul jalal, i cili na ka bën nasib që me u tubu në këtë mezhlis të khairit, për të cilin mezhlis janë bërë sebeb vëllezërit tan Orhani dhe Muhammedi pi Zvicrës, inshallah Allahu dhul jalal ju jap bereqet. Mas për herë duhet të përmend të thotë një hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amuka illa taqi. Mundohu që mos më shoqëro me kërkan tjetër përveç se me besimtarin, edhe mundohu që ushqimin tan me hunger ata të cilët janë të devotshëm. Unë mendoja këtu që sot apo këto dy vëllezër do thotë këtë hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë praktiku, dhe thot, live që ishtojnë kështu, për zgjalli, pas që mendoj se krejt që të shkajnë në këtë mezhlis, jemi besimtari, inshallah, binillah, kush ma shumë e kush ma pak, ato pun janë të mishefta Allahu, dhe thot, i din, edhe inshallah, dhe thot, jemi prej njerëzve devotshëm, pas që mundohemi, dhe thot, me i quen ven, urnat e Allahut, edhe me undalu, dhe thot, pe indalesave, tina, inshallah, Allahu, dhe gjelal, na i fal gabime që ati ku kemi leshime. Dhe thot, ki hadith i madhi për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, që ka du të mukon përvoj e se cilit prej besimtarve, që Allahu dhul gjelal që atë pasunit e cilin të ka dhanën, me mujt të apukton me hargjue në pun të kajrit, edhe me mujt dhe thot që atë pasunin të anë apukton me shfridzu besimtart. Pse? Sebepi se pasunin të cilin zotit të ajep, nëse ti nuk e shfridzon, kimi alon da nikujna shka, ndoshta nuk e adiv lerën. Nëse ti nuk e shfridzon qashtu që ishduhet, dështë ta ka marrë dikush ka me shfridzue që ati kusë duhet me shfridzu. Pra ta sfje pra dhe thot ti dush mukon aj, i cili dhe thot dush me dit që ish me argjue dhe ku me argjue. A thu, këto dy porosit e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, të cila dhe thot i ka përmen pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, pse bash i ka lidhë qështu? I ka lidhë pra ta sfje se shoqërimi me njerëzit mirë, me besimtarë, do thot nëse nuk shef kur gjo hajr, të keqë bili nuk shef. Ama zakonisht do thot muslimoni duke e pa muslimonin, ju rritet imani, ju rritet do thot besimi. Edhe spaku do thot çka? Do thot mëson pitina, do thot një regull, ja mëson do thot një ahlak, ja mëson një fjallë, ja se e mëson një lajm të mirë pitina. Do thot veç, shoqërimi me besimtarin ashtë bereqet në veti. Thot sikur, mos t'i shkon Allahu, shiqoni çfarë fjale. Sikur mos t'i shkon Allahu, nuk do t'i shmikon të ulzumna. Do thot ulzimi është pi Allahu dhul gjelal. Ai ka don, do thot mja qel zemrën dikujna, ja qel. Po kujna don mja majt zemrën mshel, do thot ja man mshel. Çka ulzimi do thot është prej Allahut,
thotë sikur mos ti shkon, Allahu nuk kish mi kon të uzum, as nuk kish mi fal namaz, as nuk kish mi agjeru. Dhe thotë uzimi një, namazin që ka e falna, agjerimin që ka e bojna, ashtë që Allahu dhul gjelal ka fut në për të zemrat tona, për tonë mirësi, edhe ka fut dhe thotë nur, edhe ka fut drit, edhe ka fut iman, edhe me qëtë iman dhe thotë na falimi, me qëtë iman dhe thotë agjenojna, me qëtë iman i bojna ketë këto pun tjera të mirat të cilat dhe thotë na i bojna. Lusë Allahu dhul gjelal, që me nabon për atyrve që ka mundohemi me pasu sunetin e Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem, sikur që e kanë pasu shokët e tina, mu kanë shëmbulltyrë edhe me u përmend për të mirë, me u të bu me vlezërit tanë dhe mu bon për atinve që ka shpërndojna buk kujna muslimanve, që me apo dhe thot do bijen në dunja dhe në ahiret. Edhe njerë falinderit shumë, që a keni gjithë kohë për marë dhe me zbukurue këtë me gjlis, Zotë ju është për bleft. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Edhe një adeshta me kaldu. Për Zulqen edhe për Ridvani. Kë janë Zulqen e Ridvani? Që njën, po. Sa e po është këta? Me, po, me këmishin e zezë, apë këton. Kur e shërë Ridvani, me këmishin e barë, thash. Kur e drojbe ki, këmishin, apë këton. Kur për këshiri, po këtja, s'ka ka konë, një, dy ka ka konë. Ju lirë është mundi me li letër njoftim, apë këton. Edhe me li lisna kartë me vëzit, apë këton, kërën. Me që në kërën, po. As njën i s'kiri. E kur në që më prate. Që bujt, edhe dy veta qërë janë që ka mujnë me li lishtë a kartë, apë këtër. Hajtë bujshim i gjithë. Po. Unë edhe më la bekiri. Aje ku ma veti në lidhë. Shpesh në bo ma ki edhe mu edhe më la feridit. A gjelirë pleqë, cilë më shte pleqë e të rritë në dalojnë edhe, ama pleqë edhe vjen o më la ferit. Mumë dhejnë, o më la fritë, si ja e mirë, selam aleikum, aleikum, selam mirëve, a gjithë që e shnosh atë. Si një konë shnosh ratët, unë ta shpekuptej se im ka gabuatin edhe për japë gjevabin. Edhe më la fritë i shkëni dhe në o më la fritë kërë, si ja Allah, e mirë. Selam më la fritë. Po. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah. Sigur se tha dhe Mulla Feridi, fillimisht falenderojmë Muhammedin, do më thonë motorin, kryesor, pastaj edhe, do thotë, Orhanin. Edhe me njoqin. Allah e shpërbleft. Muhammedi pisi ka ardhë për Zvicre, o konë Muhammedi parë, kur kena me bo piknikin? Se na ja bënëm forën Muhammedit. Kur ke parë një dy muje e qumë në Shishov, e shtim me ula, edhe i me të merak, edhe kështu ka në shumë mirë. E Allah është përbleft, edhe i dhash bereqet në familje, në fëmitja, u dhëzovë të jarujt, inshallah o tala. Insistoj këtë dhe më thonë që me umledhë dhe më thonë Laznia dhe me shru këtë sofer të ushqimit, si kurse përmenim Allah Feridi që është dhe më thonë për veprat të imanit, për veprave të mira që i bënë besimtari, që të popullë jo në alhamdulillah kanë me të pranishme, me shru buk e me thirë mësafir, e farefis, e akraba, e dashamir. Ta shka u ka zxanu, dhe më thonë, me thira dhe shok gjamis, shok të fes, shok të islamit. Dhe Allahun e lusim që t'ju e bereqen pasuri, t'ja qelë dyrë të hejrit, t'ja tarun nga gjdo e keqe dhe nga gjdo sharë. Po du, fillimisht para se me thonë atë fjalimin që mendoj se janë disa këshilla të rëndësishme për gjematin e ri, në për muabete, pësot sabah, mas sabahot e bënë muabet, po du me e përsërit për me të regu se kër njeriu e jep një dinar, e hargjon një dinar në rrugë zotit, në aktivitete të ndryshme, në veprat të mira, nuk duhet me mendu se aj është e hargjua dinar dhe të humbë. Ketë në sot me ndodhë për shemëll me pas shumë pare, e lypim bankën më të sigurt edhe sefin më të sigurt ku kena mishti parët më i rujt. A në zakonisht artart, ketë kanë sefa. Dashti apo nuk dashti, për me rujt altanin. Së mund është i melon, do thot qel, se vjen të avedh. Edhe mundo është një sef ma modern edhe ma të ri. Allahu dhu gjelal besimtarve të gjithve, edhe atyve që i kanë 10 euro, edhe atyve që i kanë 10 milion euro. Ua ka të regu një rrugë se si ata me shti në sef parë në vetë. Se kër i ki në gjepë, ka nere ki po, tu e që i qelë, sa të binë parët? 50 euro, 100 euro i hupe. Po, dikush, ndoshta, është ma gafil se këj, shkon me mendit e veta, e mush gjepin me parë, 10.000 euro, 20.000 euro, shkon edhe lunë komar,
e i hub kejt. Edhe kemi nasi raste fatkesisht bolt njerëzve që me cindra mija euro e ndoshta me miliona i kanë lënë për komore. Edhe ai e ka hub pasurinë vetë. E Allahu dhe Gjelal në kam su neve që qatë pasuni që e ki, qoftë pak apo shumë, në ka të regu një rrugë se si me eshti në seftë sigurët. Andë theke njëni për ulemave të selefit, kur njeri u e jep një dinar sa da ka, a i nuk e ka hargjua dinar, por e ka shti në seftë të sigurët për kohën tjetër, për kohën e ardhme, kur i ka nevoj mas shumë di për qatë pare, ka mi gjetë për Allahu dhe Gjelal. Pra shak, çdo dinar që e shpenzon se cili për nesh, në më thonë, leta din se aj atë dinar e ka deponuë në sefin e sigurt edhe ka me e gjetë qatë dit që mas shumë t'i ka me pas nevoj për atë dinar. Allahu u dhash gjithë muslimanve bereqet e thmira. Edhe në lidhe me ketë më kujtu, ledzësha dje në internet, Sheikh Adnan Aruri, Allahu Aruri, dhe dhash net e forcoft, i cili është njëri prej kryesorve të haxalarve që kanë dihmue organizimin e muslimanëve siri për t'i rezistue zulumi dhe më thonë të këtire të këti pushtetari qafir dhe zulumqar atje. Theke e takova një pasanik musliman Saudi, Saudian. E i thash, e tha aj, tha më se ki gale hoq, se në gjdo qytet që janë pri gjamiat kam i ndreq, vet aj. I thash, ama edhe ka një shkollë për jetima. Tha dhe ka një shkollë për jetima. I thash edhe ka një furë për bukë. Tha dhe ka një furë për bukë. I thash edhe ka një shkollë të përgjeshme. Tha dhe ka një shkollë. Një njeri. E ka dhonë fjarën që në gjdo qytet, Siris, ku janë prish gjamiat, e janë prish, në më dhonë, ka met jetimat, e janë prish shkollat, e s'ka bukë, aj një njeri. Edhe e bëjnë, ka musliman që e bëjnë. Pra qka, kur ti kemi parasysh të shembuj na, sa do që kontribuim atëherë, e kuptojmë se kjo është pak, nuk naritët menja, se kanë herë, të mashtër shqetoni me nëse shumë kibo, për me kuptu se sa do që bëjmë na, përsëri është pak krasim me atë që bëjmë muslimant në umetin islam sot. Të ndëruar vëllezër, si gjemat i ri, dhe më thonë kuptimin e moshës, jo të përvojës, se këtu kemi na njerëz dhe më thonë që janë të uzum me dekada, dhe kemi njerëz që nështë pak moshën më djetër, por nëse dëshirojmë që na timit bereqetshëm në kohën kur jetojmë, në vendin ku jetojmë dhe rrethonat ku jetojmë. Du di pas parasysh disa gjera që fatkesisht në udhtim të udhëzimit dhe në udhtimin e jetës i kemi lënë mazdore. Dhe jemi haru në aksion, jemi udhëzu në gjami, jemi udhëzu nga daveti dhe kemi haru e tash obligimet e tona. Dhe kemi haru se çka duhet na me kontribu për qatë gjami, për qatë gjemat, për qatë që është bëse bep me të udhëzu ti. Nuk du është me akthi ati me para ose me akthi me falinderit, por, si kurse dikush e ka pas gajle me të udhëzu ti, edhe ti është me pas gajle me udhëzu di kanë. Andaj, në lidhe me këtë duhet i thejmë njësa fjallë. Obligimi i parë, i vazhdueshëm, i pandalur, i muslimanve, gjdo kohë, vazhdimisht, pandal, është që ata t'jenë gatshëm të ulen gjunjës para hoxës të mësojnë fenë. Kur kush për neve, asna hoxalartë, e mës klasin për juve gjëmatë, nuk kemi drejt me thonë se balë ma. Ku mësu qatë shumë, sa që s'kam nevoj më unë gjë në dersë. Na kemi shembuj shumë të gjëmatit tonë të dashur, të respektum, të nderum, që i kanë ngu 5 dersë edhe 10 edhe më nuk vjen gjëmi. Zoti mëse bëft, ku ta qelë në dyqan, mëse shefat më në gjami. Haran kër i ki pa më në gjami. U mashtru me dynjo. A më abetit e pare i kishmi na, këshire si e ka mashtru filanin dynjoja. Këshire filan hoxën që e ka mashtru dynjoja. Filan gjematin e ka mashtru dynjoja. E të ashti, që ndodhi me ti? A dhe ti të mashtrej dynjoja? A dhe ti huabita? Ty gje me nëshë se i e me la që hezë në tokë. E sot ku i e? Andaj duhet me kuptu se cili. Se cili për neve, hoq edhe gjemat. Kjo udhë, udhë e fes, është udhë e dijes. Nëse nuk je i gatshëm, me nda një orë, me nda një kohë, edhe me detyru vetë vetën me unjë të hoqa, me mësu fenë, ta dish, ma e men, ta dish, nuk shkon larkë, nuk shkon kohë e gjatë,
e nuk devion edhe nuk largohesh nga xhamia dhe nga ibadeti. Dituria është landa djegse, është nafta, është benzini, që i jep forcë motorit, motori pa benzin nuk ecë. Ti mundesh me pas motorin edhe 2000 kubik, edhe 4000 kubik, edhe 5000 kubik, ama i motor si mës t'ka benzin apo naftë nuk ecë. E nafti dhe benzini i motorit të imanit është ilmi, dituria. Imam Ahmedin Rahimullahu Tala, në pleçni e kam pyta lejbe, deri kur ki me kërku ilm, që na o gjallartë nuk mund krasomi me ta, mës lasin për juve gjematin. Dhe i kur kemi kërku ilm, ka thonë, me fletore prej në djep, dhe rinë vorë. Ska stacion pa uze, së mund është me thonë valaj bol, valaj shumë, po di, jo, vazhdimisht dush me mësu, po, edhe kjo është këshilla e dytë. Mësimin ta kesh me sinceritet, ta kesh për Allah, jo për me u duk, jo për me u bo ma veti, po thjesht pse e një nevojen që ki me mësu fenë, edhe për shkak se adhurimi i Allahut, zbatimi i fesë dhe thirrja në fe nuk mundet më bëj pa dituri. Dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm, që secili prej neve ta kontrollon niyetin e vet, sinqeritetin e vet. Që mos ta mendon fjalën që e fol, veprën që e bën, mos është duke e dëmtuar dikën, mos është duke i bërë dëm dikujt, mos është duke ndikuar negativisht te dikush. Andaj dituria me sinqeritet do të erit imanin e besimtarit dhe ja korrigjon veprat dhe ja përmison ato. Kështu, ndryshe nuk mundet me ecë. Çdo formë tjetër që e zgjedh xhamati ka me gabue edhe ka me u kthy aty bumerang negativisht. E dyta, çdo herë duhet na me u mundue të bëhemi element i afrimit muslimanve, jo të përçarjes muslimanve, në bazat shëndosha, në bazë Kur'anit, dhe sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kuptimin e këtyre burimeve si pas asaj që kanë kuptuar të parët tanë të devotshëm, muslimant, sahabet, tabiin dhe etba u tabiin, që quen me një fjalë e selef o salih të parët tanë të devotshëm. Në kuptimin e Kur'anit, dikush është më afër udhës selefit, dikush është më larkë, ketë nuk mundet me konë njësoj, por na duhet me i dash të gjithë muslimant që mundohen me ndjek rrugën e selefit me atë sa din dhe me atë sa munden. Dhe nëse vërejet pre hoxhallarve dhe ulemave se dikush ka deviju, dohet na duhet përsëri me dash atë sa është tamam dhe me pas vërejtje atë se ka gabim, jo me gjujt krejt atë. Si që pëndohë sot në mesin e gjematit tonë, dy vlazën musliman, falin një namaz, e kuptojnë Kur'anin dhe sunetin, ashtu si kur se ka mësu ulemat. Më një meselet caktume, njoni e zjedh një hoqë edhe ndjek, tjetëri e zjedh një hoqë tjetër dhe ndjek. Dhe bëhet sebep, dalimi i mendimit të dy hoxhallarve me zveti për një qeshtje bashkohore, së përflasin për qeshtje, dhe thot akademike bazore, po qeshtje bashkohore, ku ka hapësirë të mendimit ndryshe, bëhet sebep, qaj o divergjensë, qaj dalim i mendimit të dy hoxhallarve, që ata me zveti të idhnohen edhe të mos i flet njëri tjetërit. Kjo ka ndodhë, shok në ngusht, 5 vjetë, 10 vjetë shok, fun njoni ka zjedh një hoqë, tjetë ka zjedh një hoqë, për një mesele që dalimi mes hoxhallarve është i vogël apo është sekondar, po edhe nëse është i madhë, ama pika tjera të përbashkët janë shumë ma shumë. Edhe ndodhë idhnohen ata me zveti dhe nuk flasin. Dhe unë e kam thonë Ramazan në pej dhe për përsëris, unë e për veti për foli, si hoqë nëse dikush pi gjematit musliman, i dhënohet me vla unë e vetë sebep dashni që ka për mu, unë i tham i dhënohu me mu, pajtohu me vla unë tanë. Pse? Se na du të mu bo të rbije me rujt gjematin. Nuk kemi edhe shumë na me u përqa dhe mu nda. Kemi nevoj na me u eduku që me e kuptu njëri tjetrin, edhe me e kuptu e dalimin e mendimit. Zdo me thonë që ti mu bo si aj, nëse me ndonë se ka gabim. Ama gjithashtu nuk do me thonë me bo armikun tanë kryesor. Pse? Se na kemi tjerë me të cilët duhet miremi, të cilët duhet i bëjmë davet, dhe të cilëve duhet i apim sharime. Nuk kemi nevoj na të miremi me zvete. Shkuat në internet, e në Facebook, e fatkesish kemi na kësi njerës që
nisi iniciativë të marë, një punë të mirë, ai krejt atë punën e mirë e lënë mazdore, një gabim teknik, apo një gabim shprehje, apo ndoshta s'ka hiç gabim, ai mundohet me nxjerrë se ka gabim te. Ka kësi njerëz, po natë me konë zemër gjonë, e mi ka përci këto situata, edhe me dhonë argumente praktike për njëri tjetër se na, jemi dhe më dhonë përsëri bashkë, se shumë sene në bashkojnë, pak sene që në dojnë. E përsëris dhe thamë, kë nuk do me thonë që ti më utretë, dhe mësë me pasë qëndrim të qartë, dhe mësë me kuptu mirë me serën, zdo me thonë, ama, gjithashtu nuk do me thonë me bu armik, me urejtë, mësë me dhonë selam, me full keqë për te, me bu gibet, me shpif për te se ka fatkesisht në mesit e gjematit, shpifet për njëri tjetëri. Gjera që s'janë thonë, që s'kanë ndodhë, që s'janë bo, andë kjo e dëmton bashkësin dhe unitetin e muslimanve. Pra du të bomi të rbije na. Për shembull, sikur se jeta shoqërore të na, do thotë dikush ka shoqat humanitare, dikush ka shoqat kulturore, dikush ka shoqat politike, dikush ka shoqat ekonomike, ekologjike, për sport, e kështu më rrët. Ashtu sikur se shoqatat nuk e ninë rival njëri tjetrin, por mundohen të ambushin bëshlëgin njëri tjetrit, ashtu edhe gjematet e muslimanve. Do se cili duhet të ndinë vete se është duke mush një bëshlëg që e kalon tjetri, e asë e si të ninë rival njëri tjetrin me zvete, edhe të mundohen të shtyhen me bryla, e me ndërskam se kush ka ka mërzu edhe kush ka me med në kom. Jo, qëlimi është na me shërby këtë fej, edhe me shërby këtë vend, edhe këtë popull, me asë sa dim dhe me asë sa mundemi. Dhe duhet të piqemi, edhe të kalojmë nga faza e inateve fëminore mes gjemateve edhe individve, në fazën e pjekuris, zemërgjërsis dhe tolerancës për njëri tjetin, se kjo është argument se ti e ke kuptu fejnë mirë, edhe je i sinqertë në kuptimin e fesë dhe zbatimin e fesë, dhe në zemën tonë dhe në mendjen tonë ka për të gjithë, dhe do të vend të sinqertë edhe të drejtë. Është e vërtetë se drejtësia është e rallë, edhe shumë njerëzi për shkak të ignorancës mbi fenë dhe mungesës së ibadetit në jetë, kanë zullum. Se kështu Allah ka përshkruajtur njerin, innahu kana dhulumen jahula, njeriu është shumë zullumqar dhe shumë ignorant. Dhe për këtë shkak, porosia jonë dhe këshilla jonë xhamatit tri, është vazhdimisht, mësojnë fenë, luftojnë ignorancën, dhe shtojnë ibadetin, luftojnë zullumin që keni shpirtin tuj. Me dituri dhe me ibadet, atër fisnikrohet shpirti jonë dhe mendja jonë, dhe atër e zullumi jonë dhe tjerëve është i vogël. Atër do t'jemi të drejtë, ndaj të gjithve, edhe armiq nëse i kemi, e mos flasim për muslimant, edhe kundërshtar nëse i kemi, e mos flasim për ata që janë të njëjtën vijë generalisht, ndoshta dallojnë në detale shumë të vogla. Andaj menhexhi i selefit, kuptimi i fesë pas burrave të devotshëm të njëjtave të para, ka dhonë shembuj të mëdhej të zemërgjërsisë së ulemave mes njëri tjetrit dhe mirëkuptimi që duhet me pas njëri me tjetrin. Dhe porosia e tretë. Sikur se kjo iniciativë që ka nisë Llaznia, domethënë Muhamedi konkretisht me këtë piknik dhe Orhani, të gjithë na duhet me qenë pronar të iniciativave të hejri dhe të mirat. E vërej, fatkesisht, një pjesë e madhe e xhamatit ton është mësu me prit hazër. Nëse e bën hoxha një ders, vjen. Nëse e bën hoxha një tribun, vjen. Nëse e bën hoxha një libër, ndoshta e merë, se ndoshta edhe se merë. Nëse e bën hoxha një videoklip, ndoshta e shef, ndoshta edhe se shef. Po mirë, kjo fej nuk është veç e hoxhës. Kjo fej sa është e hoxhës është edhe jotja. Sa ka përgjegjësi ai pediturisë që ka, aq ke përgjegjësi edhe ti që je musliman. Andaj të gjithë na duhet të edukohemi të nisim iniciativat mbara, o Llazni. Jeta është e shkurt. Mund të mashtrohemi na me punët e ndryshme të dënjohës, me angazhimit. Për nesër mund na me vdekë, edhe qka? Për është të pyjtë nëse vdes unë e nesër, edhe ti, edhe të pyjtë dikush, a je i knash me gjendjen tonë e ti, me kontributin tanë, a ke bo aqë sa mendonë se është maksimum jo që mundësh me bo. Unë jam i bindu se 95% muslimanve tonë kanë me thonë jo, se këmë bo maksimumin asaj që mujë me bo. Andaj për këtë shkak, më sprit hazër, bënë u shtari kësaj feje, bënë
aktivitetin tanë, da vetin tanë. Po dikush, më njëherë kër i bëjmë këtë momentat, o, është për duhet pare, jo, valla. Me mledh të akrabat e tunës të shpjehot e në qaj, që i mledh edhe me thirë në hoqë, nuk duhet pare, se qatë e bënë ti, qatë e bënë. Na me mledh pare që arxhejme për kafe dhe qajtore, me mledh në kasë, kursimeve, na mledhën pare që ndoshta mujna me bo projekte shumë të mdoja. Te këna ka kapacitet, te na ka mundësi, te na ka të mira, mirë po kemi një dembeli, kemi një pasivitet, kemi një munges vullneti që nuk arsjetohet kërkush. Na ka mlu pluni i dembelis, na ka mlu mashtrimi i shetanit, edhe presim hazërveç, ka dalë për vla, pse ti me bit hazërveç, nisë iniciativ të marë, që rast konkret, pisi kanë ardhë, ditën e parë, po dojna edhe e bënën. Kishte mendime ndryshme me bomës, me bomë, me orientu parën projekt tjetër, po kur do njeri edhe për projekt tjetër, jep, edhe për bu, edhe për këtë aktivitet jep, kur do njeri, nuk mundet me të nalë kur kosh e Allah. Nëse do në ti me bo hejrë, s'ka kosh nalë, ama, mës të lejojmë që të na mashtroje shejtoni, mës të lejojmë që të na humbe vullnetin shejtoni, mës të lejojmë që muabetet, shpifjet, gibetet, përgojimet, thash e thëmet, lafet e ndryshme në analin. Na parimisht duhet me pasë me ndirë të mirë për secilin musliman. Duhet me dash secilin musliman për të mirat që i ka dhe duhet me urejt për gjunahet që i ka nëse ka gjunahet. Ama jo mi bo front, luft. Edhe mu abeti jo në për qajtore dhe kafe me konë filoni dhe faloni. Jo, duhet me ndru mu këtë mu abet. Tash e të tje. Edhe në kalume në shdash, po të zomë se ka shku. Tash e të tje, kur të ulemi të ulemi për të bisedu për punë të hejrit. Si që në ka pësu Allahu Dhu Gjelal në Kur'an, se gjdo muhabet intern, intim, që e bëjnë musliman është indalum, përveç ati muhabetit që bëhet për të urdhnu në veprat mira se për dhonë së dhaka. A në qajtore këtë ulesht i me shokin tanë, më zbën gjibet në hoq, asë më zbën gjibet në gjemot, asë më zbën gjibet në shok, mundohë që qatë takim, hajde unë edhe ti, qka do bëjmë i sot në kajrë? Na unë e ti nesër, a do dalim gjami saba, pas do dalim. Nëse unë e dali pari a me të thirë, nëse dilit e i pari a me më thirë. Nesër nëse ka dersë në gjami të mallës tone, a do shkemi në ndesë, apo nuk do shkemi? A do të thirim tjetër ndesë, apo nuk do thirim? Nëse vi kam 5 libra të shpia dhe si lezoj, a dja qej kujshis të lezoj, apo nuk dja qej? Nëse unë e kam në dinar, a dhe qenë gjami me ndimu gjamin që ndërtojt, apo jo? A dhe thirin telefon në i shok vesht të vesht si ka hot, apo jo? A dhe i thiri hoxalart, apo aktivistat që bëjnë projekte të ndryshme, vesht me thiri telefon me thonë, si është kom me punë e gjami që jeti ndërtu? Në kemi raste të vlazive tonë që janë të angazhum në aktivitetet të ndryshme të hejrit. Edhe që ka thëjnë? Asë një vlas ka ardhë me shiku që ka imi të bunë, a imi të bunë gjami. Ose nëse vinë 3-4 veta ka nërë, veç me dhonë selam me thonë punë e marë ju koftë, edhe një bardakuj mi a dhonë. A qash indiferent duhet me kona, a qash mes me pasgarë, e mës lasi me dhonë nëj pare, nëj dhët goshtë ose baskia me i bli. Pse na me pritë për arhazër, dikosh me nëjë bë punët, kur na me një vizit që ndoshtë e bëjmë edhe një selam që japim, edhe një dua që e bëjmë, i undihmon atymve dhe asjet dyrë të kherit. A mas paku mjafton që, ti e nëzit atë vlaun tanë, që a i me vazhdu në qatë punë, se pas ka kush në edin neve, do më hënë kontributin dhe mundin që e japim. Andaj, mendoj se me këta tre porosi, e para, mas largohemi për gjamijave dhe për mëgjisive të ilmit. Dhe mëgjisi ilmit është burim i energjis, është burim i naftës. Pa më do ti me dalë në borë naftë, sa gëzosh? Dhe më dhënë, gëzosh që thu i sosa unë e galet e dynjos. Andaj ti me pas në gjamin tone, në gjamin e malës tone, me gjist ilmit, zdoj avë, si kurse me pas një burim nafte edhe ma shumë bilim. Andaj mëse mbyll atë burim, mëse shkel atë burim, mëse injora atë burim, por maksimalisht shfizoje edhe komercializoje dhe materializoje. E dyta, mundohu që të rish me muslimant me zemër bartë, me zemër bërësi, kesh mendim të mirë për to. Nëse ki divergjenca, do thot respektoj e mendimin e hoqës tanë, qortoj e mendimin tine, por mos e prish vlasni lukun,
dhe shoqërinë dhe ambientin e përgjithshëm. Mos lejo me shah diken, me ofendu diken, me përgju diken, pa marrë parasysh kush është ai, a pajtohesh ti me të as pajtohesh. Dhe treta, vazhdimisht jemi iniciator në punë të mira. Mos presim hazër. Nuk, se kjo fe nuk është e hoxhallarëve vetëm, është e gjithë neve. Nuk është edhe veç e arabëve, e as veç e turqëve, kjo është fe e gjithë neve. Se cili pej neve du të me bo gara me njëri tjetën, sa kam e ndimu këtë fe, sa kam i bo i zmetë saj feje, dhe ka, sa kam e shërby këtë fe. Në këtë formë, atëre, Allahu dhu gjerë e shërë rahmetin e vetë, bereqetin e vetë, edhe në esin punë në barë, insha Allahu ta'ala. E lusë Allahu dhu gjelalë, vazhdimisht në e bdjetë të dobishme dhe veprat mira, rësë Allahu dhu gjelalë në e bdjetë të dobishme, risk halal dhe veprat pranuara, rësë Allahu dhu gjelalë në ruan nga dje që s'ka dobi, nga lutjet që s'pranohet, nga zemra që s'ka frikë, Allahu dhu gjelalë, dhe nga nefsi që nuk ngopet, elusim Allahun dhe gjelal vazhdimisht në bën djekës të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe rrugës të muslimanve të devotshëm, e inshallah në i paston një jetet, në i zbardh zemat, në i zbardh mendjet, e mundohemi që timi të bereqeshëm kudo që jemi. Edhe njëherë Allahu e shpërbleft Allahun Muhammedin dhe Orhanin që u bën sebeb për këtë takim, e inshallah bën shembol edhe vlazni tjerë ka herë, dhe më dhënë kur ka mundësi, i thiri kështu muslimant në sofrat e tyre dhe organizojnë takim të këtilë, se, si ku se përmendim Allah Feridi, angazhimet e shumëta, detyrat e ndryshme, obligimin dhe familjes, bon sebeb që ndoshta gjemati mas mu pa një koma gjatë, e rhamdhe që janë këto takime, këto piknike, që shihemi me zveti, edhe normalisht, të mosa ma shpesh që shifesh, ma shumë shtohet dashuria edhe respekti. Sa ma rallë, do më thonë, aq edhe zemat ftofen, edhe do më thonë, normalisht njerëzit largohen. Dhe alhamdulillah për rasti të mirë, do thot Allahu dhujar çaj mysafir edhe për Mitrovice, Haxhi Afrimin, do më thonë, Ferkin, do më thonë, Afrimin tjetër, Bylentin, për Mitrovice me qenë pa plan, do më thonë, pjesë e, do më thonë, kësaj sofre, që pa dyshim e ka ndëru edhe matë e për Muhammedin dhe Orhanin dhe këtë me gjithë të përgjishëm. Allahu dhash mirë atyre dhe gjithë besimtarve. Zotë e shpërlejt, vë selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E zonit